Një familje shqiptare që po pushonte në bregdetin e Malit të Zi është detyruar të largohet nga plazhi Jazz për shkak të provokimeve të vazhdueshme nga një grup pushuesish serb. Në rrjetet sociale janë publikuar pamjet që tregojnë pushuesit serb, teksa këndojnë këngë kundër shqiptarëve dhe e provokojnë, duke varur në çadrën e tyre peshqirin me flamurin e Serbisë. Në fakt, pushuesit nga Serbia identifikuan familjen shqiptare për shkak të një peshqiri me simbolet e flamurit kuqezi dhe pas kësaj nisën provokimet ndaj tyre. Për të shmangur një agravim të situatës, familja shqiptare me fëmijë të mitur detyrua të ndërpriste pushimet dhe u largua nga plazhi, ndërsa serbët i filmonin teksa largoheshin dhe krenohen në rrjetet sociale, duke e cilësuar si një fitore dëbimin e tyre. Situata e pa precedent ndodhi përpara syve të pushuesve të tjerë, ndërsa në rrjetet sociale janë të shumta rastet që denoncojnë sjellje të ngjashme të serbëve ndaj shqiptarëve gjatë pushimeve në Malin e Zi.